Mban emrin e komandantit legendar Adem Jashari, por në këtë shesh të Prishtinës nuk gjendet asgjë që ka lidhje me heroin. Derisa në pjesë të ndryshme të kryeqytetit ja vendosur shtatore të personaliteteve të ndryshme, në mesin e tyre edhe të huaj, asku nuk është vendosur një e komandantit Adem Jashari. Në mënyrë që Prishtina të bëhet me një shtatore të Adem Jasharit, që nga 9 korriku i këti viti, po mblidhen në shkrime në kuadër të një peticioni, iniciativ kjo e grupit të tifozve Prishtinas, Plisat. Edhe pse kuvendi komunali Prishtinas e ka vendimin për vendosin e shtatores, por aja nuk është vendos, me 19.9.2019 është vendimi, dhe vendi caktuar të kjo cepi këtoj qeveris, por nuk është vendos. Do me thonë është duke shkuar zhogaze, ne kemi dashur që me anë të peticionit të tregojmë se jemi duke dëshiruar shtatorin Adem Jashari dhe të mos e presim më gjatë, sepse ka kaluar 22 vite dhe 22 vite është gëgja për një komandant legjendar i cili ka sakrifikuar gjithë familjen e tij për së të jemi ne në liri dhe të gëzojmë lirinë ku jemi dhe sot. Deri tani pothuajse është arritur numri i nevojshëm i nënshkrimeve, derisa organizatorët të këtij peticioni edhe kanë datën se kur pretendojnë që shtatorja të vendoset në Prishtinë. Ne pretendojmë që me 28 nëntor në ditëlindjen e komandantit, në ditën e flamurit, në ditën e Skënderbeut, që të vendosë shtatorja Adem Jasharit në kryeqytet. Si të përfundojna me peticionin, me njëherë kemi me dorëzu në komunë dhe me kërkesë që ta të regojmë edhe datën kur dëshirojmë ne të vendosë shtatorja Adem Jasharit. Pra, ne jemi edhe sot një avë, do me thonë deri me 31 korrik, për momentin jemi 9500 në shkrimi që kemi arriti mbledhim vetëm të kjo pika këtë, nuk kemi pika tjera. Minimumi për një peticion qytetar për kuvend komunal është 10.000, do me thonë jemi ofër asoj që kërkohet, po ne nuk dëshirojmë që të mbesim me 10.000, po kemi me qëndrun edhe një avë këtë për me arrit ma shumë se 10.000. Grupi i tifozëve të kryeqytetit janë të gatshëm që edhe të sigurojnë buxhetin për shtatoren, por vetëm kërkojnë që Komuna e Prishtinës të japë dritën e gjelbër për këtë. Madje, ata kanë menduar edhe tri opsione se ku të vendoset kjo shtatore. Opsioni por ka qenë zhvendosja ose se të regoj drejtë, rënimi i Trekonshit, po për dirisaj është ashtë monument historik, kulturor historik, e mbrun ligje, e kemi po që është e parësyshme edhe e paralizushme rënimi soj. Ne kemi kërku dhe kërkujmë zhvendosin e soj me një lokacion caktum, ku thira sheshi Adem Jashari, a jetë rekon që të zhvendosit dhe të vendosit shtatur Adem Jashari. Opsioni dytë është përmbol një burnit të heroinat, të shtaturja heroinav, që një cep të zhvendosit pak shtaturja heroinav dhe në cepin tjetër të vendosit shtaturja Adem Jashari. Dhe me thonë kishme qenë shumë bukur, po është edhe opcioni tjetër, opcioni tretë dhe i fundit është përmbollë katedralës, ku pëndërtuat në nënkalimi, parkingin në toksor fakt, e mi parking në atë platojen ku pëbohët me qenë shtatorja Adem Jasharit edhe aje pjesë të thire sheshi Adem Jashari. Organizatorët e peticionit janë të gatshëm të tërhiqen nga këto tri propozime dhe shtatorën të vendosin në afërsi të objektit të qeverisë të Kosovës. Lokacion kë i përkrahur edhe nga familja Jashari.